Serbia po e vazhdon agresionin diplomatik ndaj Kosovës. Pavarësisht marrëveshjeve të arritura për normalizimin e marrëdhënieve, së fundmi shefi diplomacisë serbe Ivica Daçiq bëri të ditur se Suriname është shteti I radhës që ka tërhequr njohjen e pavarësisë së Kosovës. Kurse vetëm disa muaj më parë Serbia u përpoq të bllokojë aplikimin e Kosovës për t'u antarësuar në Këshillin e Evropës. E me këtë qasje të Serbisë nuk është besuar diplomati holandez Robert Bosch. Megjithatë ai shprehet jashtëzakonisht kritik ndaj BE-së dhe SHBA-së për heshtin e tyre karşı Beogradit zyrtar. Aleksandër Vuçiç de facto nuk e ka pranuar marrëveshjen e Ohrit, me t'u kthyer nga Ohri në Beograd. Ai deklaroi se çka do të pranonte e çka nuk do të pranonte nga marrëveshja. Prandaj veprimet e tij nuk më befasojnë, sepse ai me fillim e bëri të qartë këtë gjë. Mua më befason vetëm qasja e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Heshtja e tyre karşı Serbisë është e çuditshme, deklaroi Bosch. Bosch thotë se vetëm Kosova po I bën presion duke përmendur këtu kërkesën e vazhdueshme të shteteve perëndimore për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Sipas tij, serbët nuk duhet të kenë një statut të veçantë në një shoqëri multietnike.